Këtë herë, si që thamë në fillim të emisionit, në radhë është komuna e Podujevës për të biseduar rreth ngjarjeve atje. Ju themi se kandidati për mandatin e 4 për kryetar të Podujevës, zoti Agim Veliu, ai është në postin e të parit të Podujevës që nga viti 2004, pra 3 mandate të plota që i ka konsumuar tashmë dhe gjithashtu do të kërkoj sërish votën edhe në mandatin e 4 në zgjedhjet lokale të cilat na presin. Në mungesë të zotit Veliu në këtë debat, nga organizata jo qeveritare GAP, e cila ka analizuar premtimet e zotit Veliu dhe premtimet i kanë monitoruar edhe oju që tjera, dhe gjithmonë, si pas tyre organizatave, thuhet se nga 17 premtime, 9 nga to janë realizuar, 3 janë realizuar pjesërisht, pra gjysmë të përfunduara, dhe 3 kanë filluar. Pra, në mungesë edhe njëherë të zotit Veliu, Agim Veliu, i cili ka qenë i ftuar në këtë debat dhe nuk ka pasur mundësi të jetë me ne, debatin politik ne do të bazojmë monitorimet e bëra edhe gjatë këti mandati 4 vjeqarë, ndërkohë që në studio kam kandidatin e AK-s për komunën e Podujevës, zoti Fatmir Humolli, mirë të ndini. Kandidatin e PDK-s për komunën e Podujevës, zoti Hajredin Hyseni, mirë se vini. Edhe kandidatin e lëvizjes vetëvendosje gjithashtu për komunën e Podujevës, zoti Najet Potera. Mirë se vini, unë me keqardhje e them edhe njëherë përsëri se ftesën e ka pas kandidati i LDK-s, respektivisht kryetari aktuali komunës së Podujevës, mirë po për arsye të cilat nuk i dim apo agjendës tyre sot nuk ka arritur të jetë pjesë e këtij debati. Prandaj, thash se do të shikojmë me shumë kërshëri monitorimet e bëra nga shoqëria civile në mënyrë që të jemi preciz dhe faktik në se cili mangësia po atë që nuk ka arritur ta realizojë ndoshta zoti Veliu. Zoti Humolli, të nisim nga ju jeni kandidat i AK-s për këtë komunë. Çfarë është Podujeva sot? Duke marrë parasysh nga viti 2013 kur ka filluar mandati fundit, sepse në këtë debat politik ne flasim për mandatin 4 vjeçar të cilin po e lëm pas. Shëndetje, në gjendjen aktuale të cilën është komuna e Podujevës është shumë larg mundësive reale që ka pas komuna e Podujevës në buxhetin dhe potencialin njerëzor për me realizuar synimet dhe interesat e qytetarëve, duke nisur prej ambientit deri te zhvillimi ekonomik. Ambienti është në gjendje të mjerueshme, duke qenë krejt burimet e lëmëjve të pastra prej burimit, kurse në rrugë gjitha burimet e ujit janë të ndyta dhe kudërmojnë erë që qytetarët as baktit nuk e përdorin atë ujë. Kurse në qytet ka mungesë parkingje, mungesë të administrimit të qytetit, mungesë të zgjedhjes problemeve të njerëzve me nevoja të veçanta. Problemet në arsim janë të theksuar, për arsye se arsimi është shumë i ndikuar partjakisht nga një politikë jo e drejtë, kurse në kuptimin e zhvillimit ekonomik as nuk i ka idet se si zhvillohet ekonomia e komunës Podujevës, duke shfrytzuar burimet natyrore, burimet njerëzore, të cilat i ka të shumta komuna e Podujevës, dhe duke pas parasysh që rinia dhe popullata e komunës Podujevës është shumë e gjallë, shumë aktive, sikur të ishte një bashkëpunim me institucionet, sigurisht një gjendje do t'jeshte tepër me mirë se që është sot. Mirë, zoti Humolli, sot do t'jeni në një farë pozite që në mungesë të kryetarit aktual ndoshta të jeni më kritik, por unë shfrytëzoj nga rasti që të flasi me fakte dhe argumente, pasi nuk do të keni
momentin sot që programin e juaj të shpalosni, këtë do të bëjmë pas 22 shtatorit kur edhe fillon fushata. Zotja Eredin Hyseni është kandidati PDK-s për këtë komun. Si pas jush, sepse zotja Hyseni do të flasim për secilin segment veç e veç, ky debat sot zhvillohet paksa në një format tjetër. A është më mirë Podujeva sot se në fillim të mandatit të zotit Veliu në 2013? Faleminderit. Fillimisht më lejeni të përshëndes gjithë qytetarët e Podujevës dhe mund të them se vërtet do të ishte mirë që prania e kryetarit komunës të ishte së pranishme, sepse ky debat nuk ka shumë sens në qoftë se ne debatojmë për të kaluar në qeverisës kryetarit dhe ai nuk është këtu. Prandaj unë vërtet do të dëshiroja që mesin tonë të është kryetari i komunës, sepse ne dëshirojmë vërtet të kemi një konkurrencë. Këtë e kemi dëshiruar edhe ne, ka pas ftesën, por ja që nuk është, por ne do të jemi korrekt, besoj, të gjithë. Unë mendoj se vërtet me kapacitetet që i ka komuna e Podujevës, ashtu si tha parafolsi, me mundësit që i ka, vërtet Podujeva ka mbetur shumë mbrapa në zhvillimin ekonomik, në shumë fusha. Ne mund të themi se këna përcjell shqetësimin e qytetarëve qoftë me shërbimet që merren në Podujevë, qoftë me ndërtimet që bëhen atje, qoftë me subvencione, ndarjet e subvencione, pra janë këto shumë shqetësime të qytetarëve dhe këto shqetësime realisht ne gjejmë edhe të gjetnurat e auditorit përgjithshëm, cilat vërtet i faktorizon se këto shqetësime kanë qenë të arsyeshme. Prandaj mendoj që një qeverisje me mirë do të ishte vërtet do të cilte vërtet ndryshim nga 2013 me mundësit që ka pas komuna e Podujevës. Mirë, ju falemderit për këtë fillim. Kandidati i lëvizjes vetëvendosje është Ajet Potera për komunën e Podujevës. Zoti Potera dhe ju shkurt si është situata sot në Podujevë aktualisht. Unë e di se asnjëri nga kundër kandidatët e zotit Veliu nuk do të thonë që është situata krejtësisht e mirë, megjithatë ne do të bisedojmë për secilin segment më vonë veç e veç se sa kanë arritur premtimet e zotit Veliu të realizohen gjatë këtij mandati. Urdhroni. Faleminderit shumë. Edhe unë gjithashtu kisha shfrytzuar rastin që t'i përshëndes gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, në veçanti qytetarët e komunës së Podujevës. Nuk besoj se e ka marrë argument zoti Veliu, sikur Isa Mustafa të thëtë se unë rival politik e mundi me durën xhepa. Dhe duhet t'i thëmë qytetarit të komunës së Podujevës që më gëzon fakti që ka mbetë dhe një muaj ditë në pushtet Agim Veliu, sepse po i vje funi kësaj qeverisje të keqe, një qeverisje që është shkput prej kohës nga qytetari, dhe kjo shkputje nga qytetari edhe mos përfillja halleve të qytetarëve me 22 tetor do ta sankcionoj. Mirë, këtë do ta shohim. Këtë do ta shohim, zot Potera. Ne në komunën tonë kem një administratë totalisht jo transparente ndaj qytetarëve. Vlen të theksohet veç fakti që në rast se hyjmë në website-in e komunës Podujevës, janë të paraqitur vetëm drejtoritë. Aty nuk figuron asnjë biografi e asnjë prej drejtorëve, as me fotografi, as me emrin se kush e menaxhon komunën. Faleminderit. Më bëjnë me dije nga regjia se do të shkputemi nga kanali i parë në mënyrë që ne ta vazhdojmë këtë debat politik si gjithnjë në magazinën Info 3 Live në kanalin e tretë. Thamë se në mungesë të zotit Veliu do të mundohemi të jemi krejtësisht korrekt dhe do të flasim sot për arsimin, bujqësinë, infrastrukturën dhe shumë segmente tjera të rëndësishme në këtë komunë, gjithmonë duke u bazuar në monitorimin i cili u ka bë të gjitha komunave tjera të Republikës së Kosovës, jo vetëm Podujevës. Edhe nga
sërish e përsërish se nga 17 premtimet të cilat janë monitoruar nga zoti Veliu, të cilat i ka dhënë në 2013, thuhet se 9 janë realizuar, 3 janë realizuar pjesërisht, ndërkohë që 3 kanë filluar. Zoti u molli nga kjo performansë të cilën e monitorojnë OJQ-t nuk del, se zoti Veliu është keq me menaxhimin e komunës së Podujevës. Në tregova që në fillim në raport me mundësitë reale çfarë ai ka, po për shkak të guximit politik edhe dijes politike edhe ekonomike të shtafit që në vëheq komunën e Podujevës, ai lere që si ka shfrytëzuar mundësitë buxhetore dhe nuk i ka shfrytëzuar rrethonat të objektive të cilat i ka pasur për me realizuar të gjitha objektivat, por është dashur ai me pas mundësi me krijuar hapësira të reja për zhvillim. Pse mendoni këtë, sepse komuna qeveriset një kohë të gjatë nga LDK-ja? Jo, është problemi tek komoditetit cilën e ka krijuar Agim Veliu për shkak të udhëheqjes më të gjatë që ka bën në komunë, edhe atë komoditet e ka keq përdorur në dëm të qytetarëve. Në cilin segment, zoti Umolli? Në arsim, kur të shifsh, nuk ka rritë... Nëse fillojmë me arsimin, atër të rrim të arsimi. Çka i mungon arsimit në komunën e Podujevës? Arsimit në komunën e Podujevës në rend parë i mungon që mësimdhënësit të jenë të pavarur në zhvillimin e mësimdhënies. Pjesa dërmuese e mësimdhënësve janë në presion të vazhdueshëm prej qeverisë komunale. Duke i majtë në presion me kontrata mësimdhënësit, edhe pse ai ka obligim që kuadrin me legjitimu ose me i dhënë kontrata afat gjata, ju jep kontrata afat shkurte, me qëllim që tjetë i shantazhuar vazhdimisht në qoftë se lviz nga bindjet e tij politike, ai me heq. Mirë, le të vazhdoj zoti Hyseni. Zoti Hyseni, kjo jo që nuk është në të gjitha komunat prezente ky interferimi politik, të themi, në partinë e cila është në pushtet. Arsimi, a ka ndonjë pozitivitet, për shembull, fillojmë nga infrastruktura në arsim, përveç kësaj që thuhet se drejtorët edhe zëvendësat zgjidhen nga partitë politike që janë më të fuqishme në një komunë? Në qoftë se marrim gjendjen dhe vlerësimin që ju ka bo arsimit në Podujevë, ne shohim se gjendja në arsim është vërtet përkeqardhje, për një arsye se vërtet bashkangjitem me parafolsin. Ajo që është censore është digniteti i arsimtarëve dhe cilësia rrjedh pikërisht pa ato. Ndërsa sa i përket infrastrukturës, ne mund të themi se u bë në infrastrukturë, u bë përparime në disa, por kemi edhe ende shkolla të cilat nuk i plotësojnë kushtet dhe për ta zhvilluar mësimin. Mirë, po unë them se vërtet nëse një arsimtar nuk e ndihet i lirë në veprimtarinë e vet dhe i cëngohet urt në vetëm 10 orë dhe nuk e ka kontrollën ashtu siç duhet dhe i shkelet në mënyrë ligjore shkelet ai kontroll, ai s'mund të ketë cilësi, s'mund të ketë produktivitet. Kjo e qartë. Ju thoni se nëse për shembull partia juaj vjen në pushtet nuk do të bëjë një gjë të tillë, sepse ajo nëpër komuna tjera njëkohësisht është e akuzuar për të njëjtën gjë. Unë flas në planin personal. Në Komision Zavendës Ministër në administratën publike 6 vite dhe mund lirisht më thonë se askush për bindjet e veta politike nuk cënguar asgjë në veprimtarinë e vet. Dhe nëse unë kryetari komunës Podujevës do të zgjidhen gjithë arsimtarët në bazë profesionalizëm, meritokracisë dhe çdo arsimtar, mësimdhënës do të vlerësohet në bazë performancës së vet që vërtet do të jap në Faleminderit, ja që këto që monitorojnë pastaj në fund të 4 vjeçarit kanë punë me raportet e tyre. Zoti Potera, po thonë rivalet e juaj se ka mungesë të infrastrukturës shkollore në komunën e Podujevës. Në çfarë konkretisht? Vjetërsimin e objekteve shkollore apo infrastrukturë tjetër përbërëse e arsimit? Sipas jush?
Ne dim se buxheti i komunës së Podujevës është përavërsisht 19 milion. Pjesën më të madhe të buxhetit e marrin pagat dhe meditet që është përafërsisht 11 milion. Këtu hynë se përafërsisht në komunën e Podujevës janë 2.000 punëtorë. Ma konkretisht 1.976 punëtorë që paguhen prej buxhetit të komunës. Afërsisht 1.500 janë mësimdhënës. Dhe a janë të kënaqur ata me pozitën e tyre, sipas lëvizjes vetëvendosje? Ne kemi pas mundësi të takojmë një numër të konsiderueshëm të mësimdhënësve në tubimet që jemi duke i zhvilluar vazhdimisht me qytetarë, duke e shpreh ata shqetësimin e tyre dhe duke i parë edhe përsafrën në shkollat të cilat mësojnë, kemi dalë me konkludimin sepse ata ndihen të mos them të kërcënuar, po kemë disa drejta shkollash ku janë me ushtrues detyre, kur e dim se sipas... Për këtë kemi raportuar edhe në kronikat tona. Më ka rastis të vizitoj disa shkolla gjatë të zgjedhjeve nacionale, ku unë jam befasuar për keq me gjendjen e inventarit dhe gjendjen e mirëmbajtjes në shkolla. Do thotë, kam has një parregullësi të jashtëzakonisht madhe në ato shkolla dhe mendoj që kjo gjendje duhet ndryshoj sa më parë. Sipas jush po ju dha mundësia lëvizjes vetëvendosje, do të jetë ky sektori në cilin do të jeni të gatshëm që të kontriboni? Unë mendoj që çdo dikaster dhe çdo fush e ka vlerat e veta dhe rëndësinë e vet, mirëpo arsimi, shëndetësia dhe bujqësia do të jenë një nuancë më prioritare për lëvizjen në vetëvendosje në rast se i merr përgjegjësitë. Jo në rast se i merr, ne jemi shumë bindur që do t'i marrim përgjegjësitë. Mirë, këtë do ta themi në fushat. E pyetëm vetëm për korrektësi, vërtet do t'ju isha shumë falendëruese nëse i ikim fushatës sot në këtë situatë, sepse edhe për ne që i moderojmë këto debate nuk është lehtë të flitet për njeriu i cili nuk është prezent. Që t'jemi korrekt, të kalojmë në bujqësi nga arsimi, sepse atje duket se komuna e Podujevës ka pas pozitivitet, sidomos në mjedër, në subvencionet që janë nda dhe në shumë kronikat cilat edhe televizioni ynë i ka zhvilluar dhe i ka transmetuar është treguar mjaft e suksesshme, sidomos në mbështetjen e kultivimit të frutave të imta si mana, mjedra, dredza e tjera. Do të filloni ju, zoti Hyseni? Mund të them se komuna jone tash është një prej kultivuesve të mjedrës dhe është e rëndësishme për gjithë qytetarët. Kjo ka qenë profitabile në 2 vitet paraprake, mirë po mund të them se kjo vit ka qenë gjithë bujqit... Që është një plus për zotin Veliu, apo jo? Ai ka qenë mjedrës ka qenë plus për zotin Veliu, ka qenë nga usori... Por është menaxhuar në kohën e tij, mirë po tash, ky vit ka qenë vërtet shkatruese për gjitha familjet mjedra, sepse gjitha familjet që kultivojnë mjedrën në këtë vit kanë dështuar, dhe kanë dështuar për faktin se edhe nga komuna nuk u menaxhua, nuk ju ka dhënë eksperiencë e duhur, nuk i ka paralajmëruar për mjedrën, dhe mund të them që mjedra sot kultivuesit në Llapjan që kultivojnë mjedrën, këtë vit kanë dështuar në bujqësi dhe për shkak të tregut, apo jo? Po edhe për shkak të tregut, po komuna s'ka ndërmarrë asnjë mos, asgjë për të ndihmuar bujqet që vërtet... S'ka pas subvencione? Subvencione, informim mjaftueshëm. Edhe pse kam informacione se tregu sa i përket mjedrës këtë vit ka qenë mjaft sfidues për Kosovën. Po tregu nuk përcaktohet nga kryetari i komunës, mirë po ekspertët cilë do të mund të ndihmoni nuk kanë qenë afër bujqësve. Atë subvencionet e ndryshme për grumbullimin e tyre që vërtet të mos detyrohen bujqet që të çojnë fal, ka mujt ndërmerr masa në komuna për t'ju dhënë ndihmë, sepse mund të them se mjedra u bën një frut i cili profitabil për llapjanët, ashtu siç është rrushi në Ravec. Dhe në këtë aspekt, unë mendoj se vërtet edhe komuna, po edhe bashkëdhënim me qeverinë qendrore duhet marrin hopa për të mbrojtur bujqet në këtë frut.
Zoti Umolli, bujqësia nuk është krejt të këto frutat e imta. Si është sektori i bujqësisë në komunë? A ka mundur të bëhet më shumë? Sepse thash që në kronikat tona del kogja pozitive. Në fillim thash, lapi ka, më thëmë fusha lapit. Po, edhe lumej, edhe... Tërburimet lumejve dhe pjesa dërmuese tokës të punueshme nuk ujitet. Në më thonë, ujë nuk menagjohet në funksion bujqësisë, për shkak mos orientimit, mos vlerësimit drejt potencialit tonë nga komuna. Si të duhet kjo të ndodhte? Ka pas mundësi ka që të krijohet një sistem i ujitjes tër fusha e llapit. Do të thonë, me krijuar sistem i cili ka mundësi kur çdo që është interesuar me prodhue, me pas sistemin e ujitjes. Mirë, nëse flasim... Ne, llapi ka siguruar bukën vetë. Sot ne nuk e sigurojmë bukën, nuk e sigurojmë qumshtin, nuk e sigurojmë mishin. Krejt këto për shkak mos menaxhimit drejt të komunës, mos orientimit, mos ndihmës nga ana e komunës. Ne kemi plot livadët cilat sot janë pa kullos, nuk i kullosin baktit cilat më herët i kanë siguruar jetën e krejt aty në banorëve. Pse ndodh kjo si Për arsye se nuk ka një sistem të menaxhimit drejt, nuk ka komuna nuk e shfrytëzon rrogat e veta me fuqizue ekspert në kuadrët komunës, i cili ka mundësi me ndihmue blegtorëve edhe bujqëve të tjerë. Shpeshherë ndodh që bujqët tonë kultivojnë produktet cilat nuk i përshtatet klima tek ne. Edhe ato dome cilat bëhen dome cilat për hupin vullnetin e bujkut, po të njëjtën kohë po bëhen edhe dome ekonomike. Tek mjedra, siç është, e kanë angazhu popullatën derisa e ka marrë një vullnet për me punu, por në momentin kur është kanë duke u rrit vullneti për punë, ata e kanë ullë çmimin s'ka shumë. E ky çmim është ullë me direktiv prej komunës. Për arsye se unë jo rastisht e përmenda tregun, sepse edhe vendet e rajonit kanë filluar që ta kultivojnë mjedrën dhe kjo kanë ndikuar. Unë kam rast konkret që një bujk që prodhon mjedër ka dashur me bë edhe frizin ose vendin për grumbullim, edhe komuna nuk i ka lejuar me hap në fshatin Lopsh, fshatin tim. Do thonë, unë kam rast kur kam kërkuar prej komunës më dhon pëlqim për një fabrikë për prodhimin e qumshtit pluhen, donacion për Bashkimit Evropian, edhe nuk më ka dhënë pëlqimin. Më thonë është pengesë prej komunës, edhe tash kur... Pse mendoni se është pengesë, pse i takoni një subjekti tjetër politik, apo kjo ka ndodhur edhe me qytetarët që janë apolitik ndoshta, në aspektin se nuk dim në momentin e fundit kujt japën votën? Problemi të mendumit politik që gjërat duhet me pas kretë në kontrol të vetën, edhe nuk e ka leju ekonominë e lirë tregut me funksionu. Se në qoftë se ishin bërë ma shumë grumbullues, do t'ishte bërë një konkurencë me madhe grumbulluesit që do të rrëtshin çmimin e... E qartë. Mirë, kur i përmendet lumenj, sepse vërtet në mungesë të aspektit të vijave ujore, respektivisht lumejve, Kosova jo që është për të lavdruar, por komuna e Podujevës po. Megjithatë, unë do të ngrit, zoti Potera, çështjen e ujrave të zeza dhe kolektorëve të cilët kanë qenë premtim i zotit Veliu, kolektorin në Glamnik dhe në gjithashtu në Orlan, respektivisht në riqenin e Batlavës, që ka qenë një projekt nga Komisioni Evropian. Apo ndoshta ju prap zgjidhni se cili do të flitni për cilin segment. Si është zgjidhur kjo çështje dhe si mund të zgjidhet më mirë në mënyrë që Podujeva vërtet të jetë në një farë mënyre një farë lloj hambari për Kosovën? Jemi munduar ta ngrisim këtë çështje dhe kemi vizituar pikërisht ato pjesë ku derdhen ujrat e zezat drejt për drejt në lumen Llap, dhe me gjithë qytetarët afër asaj pjese do të kanë shpreh një
mleft të jashtëzakonshëm sepse është kundërmimi i erës gjatë verës edhe ramja e sasisë të ujit gjatë verës ka qenë jashtëzakonisht e madhe. Mendojmë se dy mandate të kaluara kryetari Nike i ka përdor me këtë moto, me këtë premtim se do të ngrisëm kolektorë dhe impjante për me pastruim mirë, por nuk ky premtim ka dështuar. Është problem që do të na përcjell edhe neve në të ardhmen, mirë po... Pse sipas jush ka dështuar, për shembull kolektori në Vllamnik? Unë mendoj që nuk kanë hulumtuar, nuk kanë bashkëpunuar me shtetet të cilat e trajtojnë mirë këtë çështje dhe janë bazuar vetëm në kolektorë të mëdhenj që realisht ata kushtojnë shumë. Ne mund edhe të analizojmë edhe në vende të ndryshme se si e bëjnë në për vend banime të vogla, një kolektor të vogël që e bën pastrimin, jo të marrin gjithë ujrat edhe të investojmë ose të lidhëm me një kolektor të madh se ai dihet që është i shtrenjtë. Ne do të mendojmë që ka zgjedhje. Sipas jush ka zgjidhje kjo çështje apo jo? Patjetër. Edhe ne modelet e ndonjë komune si motor në shtetet fqinje apo evropiane? E kemi një model italian, cilin e kanë ofruar një model të tillë që ka mundësi mu trajtu ujrat e zeza në çdo fshat ose 2-3 fshatra që janë afër me një kolektor në formë parku, ku mundën të mbillen pastaj edhe lule edhe pemë aty afër që mund të ma vonë të shërbemi me to, gjithashtu dhe të pastrohet uji. Këtë projekt do ta analizojmë edhe ma tutje me eksperton, mi po do thotë nuk shumë e atyne nuk është aq e lartë sa që ka pretenduar pushteti i deri tashmë. Mirë, flasim pak për këtë kolektorin në liçenin e Batlavës, sepse kjo një farë mënyre nuk është vetëm e mire Podujevasve apo Llapjanëve, por e gjithë Kosovës. Shpesh atje janë shumë turist nga qytetet tjera, shumë kosovarë që duan të shijojnë bukuritë e këtij liçeni. Ka qenë në pyetje një bashkëpunim me Kriva Pallankën, nëse e kam sakt, dhe një bashkëprojekti apo ndihmë nga Komisioni Evropian. Zoti Hyseni, çfarë ka ndodhur me këtë kolektor? Deri tani nuk ka filluar apo ka mbet ide? Është çështja vërtet... A do ta vazhdoni t'ju në një situatë? Deshta të thamë, vërtet liçeni Batlavës është pasuri kombëtare dhe është një bukuri vërtet si se përshkruajtë edhe jo. Fatkeqësisht banorët e Batlavës dhe Tërlanit nuk kanë ujë të pijes. Ata i japin sot ujë të pijes edhe Prishtinës, edhe Podujevës në një mas. Afër ujit e etur. Pse ndodh kjo dhe si mund të zgjidhet kjo çështje? Kjo besoj që vërtet me një angazhim ma konkret të komunës, zbashku me projekte qoftë me IPA apo projekte ndryshme në qeverinë qendrore, vërtet do të mund të zgjidhej shumë më herët dhe unë besoj që për çdo projekt i kryetarit të komunës, apo më herët që ka filluar e që është mirë qytetarëve, ne përpos që do të vazhdojmë, do të insistojmë në gjitha mundësi... Tani ju pranoni se projektet e mira, po mirë të menduara do t'i vazhdoni? Gjitha do t'i vazhdojmë dhe do t'i përfundojmë, sepse është përgjegjësi e çdo udhëheci, vërtet që mirë po deri tash, na mund të themi se për banorët atësaj zone nuk u bë asgjë. Qoftë të ujë, qoftë të investimet në atë zonë, vërtet që është zonë për mja post lakmi. Që se ka pasur investimet të personave juridik privat dhe shteti është obliguar që të ndërhyjë. Shpesh herë ka pas investime ku në prona vërtet që shteti së duhet me lënë personat privat për një arsye se i dëmton buxhetin e tyre familjar, sepse në tokat private, në komunën tonë, vërtet tokat shtetërore, ku bën ndërtim e egër. Dhe në këtë aspekt mendoj që
udhëheqja komunale, qeverisja ka qenë e papërgjegjshme, vërtet duke i lejuar që ata ta dëmtojnë edhe shtetin pronën shtetënore, por duke i lejuar ta dëmtojnë edhe pronën domethënë buxhetin familjar, tyne në investime ku vërtet nuk do duhet të lejon të shteti. Edhe këto është një papërgjegjësi e qeverisjes, sepse qeverisja nuk guxon të lejon vërtet... E qartë kjo, por si do të kenë njerëzit afër batllavës ujë? Njerëzit vërtet afër batllavës do të kenë ujë, për një arsye se unë do të vazhdoj projektet, por gjithsesi do të investoj në njerëz që do të krijojnë projekte të ndryshme dhe qoftë me donacione të ndryshme, qoftë me kërkesa ndryshme, ne do të vazhdojmë ato dhe nuk ka asnjë kuptim që njerëzit në Batllov mos kenë ujë të pijesh. Mirë, kalojmë në sektorin e shëndetësisë, gjithashtu një segment i cili akuzohet ka mjaft kritika si në nivelin qendror, pra në përgjithësi e padyshim edhe në komunën e Podujevës. Megjithatë, në këtë komunë zoti Umolli është punuar në këtë drejtim mjaft në qendrat e mjekësisë familjare, por për mos të themi që gjithçka është keq, sepse nuk është. Ato janë, i kemi parë edhe në kronikat të shumta në për media, por edhe në transmetuesin publik. Megjithatë është përmendur si premtim nga zoti Veliu ndërtimi i spitalit në Podujevë. Si qëndron Podujeva në sektorin e shëndetësisë sipas jush? Dhe çka i nevojitet? Derisa ka pas kohë gjatë ushtrues detyre drejtorit, vetë ti si ushtrues detyre duhet me kuptuar vetë që pozicioni nuk ka qenë nivel. Ne prej fshatarëve një ditë duke biseduar me të më thanë, na kena marrë vendim që mas orës 3 mos më smu kërkush. Më thanë, është marrë vendimi tyre që s'ka nevojë më smuhet. Veç deri në ora 3 duhet më smuhet, më tutje jo. Më thanë, qendrat familjare, mjekësore në për lokalitete, gjithkund punojnë me jo më orar në 24 orë. Pse ka ndodhur kjo sipas jush, sepse jeni aty për mungesë të stafit apo keq menaxhim? Krejt problemi është keq menaxhimi. Do thonë, këtu harxhohen shumë mjete në luks kryetarit komunës ose të njerëzve që i harxhojnë mjetet pa nevojë në komunë, kurse nuk pajiset asnjë ambulant me pajisje të cilat është i obliguar me i pajisë. Komuna e Obiliqës ose Prishtinës ka mundësi me bërë gjitha analizat. Këtu duhet të ndryhej sepse pikërisht për shkak të pajisjeve të mira të qendrës familjare është menduar se me atë pajisje të mirë mund të i ketë edhe spital rajonal. Për këtë, do thonë, ka keq menaxhim. A mendoni që komuna e Podujevës ka mjaft ekspert të kësaj fushë në mënyrë që ky sektor të mbahet me njerëz mos të shpërngulen apo mos të lëvizin prej qytetit të qytetit? Komuna e Prishtinës e mon edhe universitetin me ekspert. Ka shumë mjek prej komunës Prishtinës cilët punojnë në qendrën. Po, do të thonë është jo e arsyeshme të thonë që s'ka ekspert komuna e Podujevës. Mirë, të kalojmë në këtë aspektin e sociale të përkujdesjes për qytetarët e komunës Podujevës, ku hynë edhe shumë fshatra. Zoti Potera, megjithatë ka nga monitorimi që është bërë kryetarit të komunës në këtë mandat që po e lëm pas, ka shumë plusa në përkujdesjen për persona veçmas me nevoja të veçanta, pastaj të ndërtimit të shtëpive të karakterit social. A ka nevojë ende në këtë segment që të investohet, apo është bërë mjaftueshëm? Unë kisha dashur vetëm pak të kyqem me shëndetësinë. Unë mendoj që nuk duhet të anashkalojmë faktin që spitali i maternitetit është ndërtuar tash e 5 vite ka filluar dhe ende qytetarët nuk marrin asnjë shërbim prej këtij spitali. Bile ne e shohim çdo ditë kompanitë që janë duke ndërmarrë riparime sepse ai pa filluar të funksionori po prishet dhe mendojmë që gjendja në shëndetësitë e ne nuk është as pak e kënaqshme. Duhet shumë të punohet në drejtim, duhet që
mjekve ose në përgjithësi ruajtja e dignitetit të profesionistëve në shëndetësi duhet bëhet, sepse ne kem mjaft mjek profesionist të fushës, mirë po ajo që është has këto vite, ka qenë që në malla dhe shërbime nuk janë planifikue shumë çështje. Ne mendojmë që te kategoria malla shërbime duhet fokusohemi te mirëmbajtja. Mirëmbajtja është një problem, sepse ka aty shumë shërbime që kryen në qendër, ne gjithë kemi pas fatin të çojmë prind familjar tonë aty dhe me të vërtet sheh një angazhim të jashtëzakonshëm të mjekëve, mirë po nuk është fajt e mjekët, faja është e menaxhmentit që duhet të menaxhohet ndryshe. E kjo ndryshe është në rast se mjetët ose taksa paguesit ose në kategorinë e mallave shërbimeve të investohet mirë. Kurse sa i përket te mirëqenia sociale, unë mendoj që është një diçka që është bën në lagjen e Kuvajtit. Aty kemi shumë zora kritik sepse pej 75 metra katror që është planifikuar të bëhet një banim kolektiv, aty janë bërë vetëm 55 metra katror. Kështu që do thotë në gjithë njerëzit po ka komuna që nuk kanë fare, që nuk janë marrë madje nuk kanë pasur buxheta, po për shkak të keq menaxhimit apo edhe menaxhimit të mirë, ndoshta nuk ju kanë mbet mjaft buxhet të mirë me këtë. Megjithatë, dashta ta ngris këtë çështjen sociale që është pozitive për shumë komuna tjera të Kosovës. Në komunën e Podujevës janë ndërtuar shtëpi për njerëz të pastrej. Kanë mbet ende shumë sigurisht që ka ende të ndërtuar. Ajo lagje nuk po flas vetëm për lagjen e Kuvajtit, edhe ka dhe shumë raste tjera. Ka dhe shumë raste tjera. Unë mendoj se në rast se buxheti i komunës së Podujevës nuk e shpërdoret dhe te shpenzimet e automjeteve, të shpenzimet e drekave zyrtare, kem kujdes, ne sigurisht këtë buxhet kishëm mujtë shumë drejt me fokusue ose me realokue të qytetari për rastet që është në pozicionin me asistencë sociale. Kjo kish mujtë me kthye besimin në qeverisje, sepse ata janë të interesuar për qytetarin. Mirë po nuk janë trajtuar krejt njëjtë. Di me disa raste që këto trajtohen në baza partijake, të bindjeve politike, kështu që mendoj që kjo është e gabueshme. Sepse qytetari i komunës së Podujevës është qytetari i asaj komune pavarësisht çfarë bindje politike ose çfarë partie është. Kështu që mendoj që e para kjo është gabim dhe kjo ka ndodhur në gjitha fushat tjera. Po, në një farë mënyre i renditëm fushat. Mirë, të kalojmë në segmentin e ekonomisë, që është segment mjaft i rëndësishëm për të gjitha komunat e vendit, në përgjithësi edhe për Republikën tonë. Është ndërtuar tregu i gjelbërt, thonë monitoruesit e punës së mandatarit, po mendoj, të kryetarit komunës tani, dhe janë krijuar kushte të volitshme për një zhvillim të mirë ekonomik. Nëse pajtohemi me këtë zoti Humolli, çfarë duhet bërë tutje për të zhvilluar më shumë komuna e Podujevës? Sa është ky tregu i gjelbërt, ai është atje? Funksional? E këndej, në kuptimin ekonomik, Kosova është shndruar treg për gjitha mallrat e huaja. Do thënë, treg që ne duhet me përdor, kurse mallrat gjitha janë të huaja. Ne kemi, për me zhvillu ekonominë, ne kemi nevojë në bashkëpunim me punëmarrësit, njerëz të guximshëm që angazhohen në ekonomi, të ketë një bashkëpunim me komunën. T'ju krijohen lehtësime si në taksa, si në infrastrukturë, lehtësime edhe në mundësit për me marrë kredina të lehta në bashkëpunim edhe me komunën, edhe nga bashkësia ndërkombëtare, po edhe nga mbrokat tona. Komuna e Podujevës
Në këtë Nuk e ka bërë komuna deri tani këtë deri tani nuk ka lehtësim? bërë asnjë lehtësim, më thonë. Përpjekjet e kretë komunës u konë me drejtue donacionet e jashtme, ka pas dëshirë Agim Veliu. E jo është e nevojshme edhe ku ka mundësi me zhvillue një ekonomi e cila... Zoti ju mollë jeni pak më shumë kritik. Do të tregu i Gjelbërt është ndërtuar. Ku janë ata njerëz të cilit kanë pas nevojë për tregun e Gjelbërt? Pse nuk e shfrytëzon? Pikërisht e them. Zoti Hyseni? Veç për saktësim deshta të them se edhe te logja e Kuvajtit nuk ka qenë merite ndërtimit Agim Velius, ato janë shkuar nga niveli qendror. Këto veç për saktësim. Kuptohet që projektet e mëdha gjithmonë kanë mbështetjen e qeverisë. Ndërsa te tregu i Gjelbërt, vërtet gotëm 90 familje, të cilët punojnë, 100 familje që punojnë në treg, nga diskriminimi atje dhe ndërtimi atje, sot nuk u funksionale ai treg sot nuk punon, prap ata njerëz shesin dhe në për rrugicat e qytetit, domthonë nuk është fajtore dhe vetdia e qytetarëve që nuk është shfrytëzuar tregun të cilin e kanë kërkuar? Jo, këtu ka qenë fajtor vërtet pushteti, për arsye se nuk u bën. Si pushteti që ndërton tregun e Gjelbërt që atje duhet të shitet, jo në rrugë? Jo, së bën një studim, sepse tregu ku ka qenë në qendër qytetit, ka qenë shumë funksional. Edhe ka mujtë që ai treg, ku ka qenë qendër qytetit... Gjithë kryetarët e komunave shikojnë që tregjet me uhek prej qendrës... Po veç ma mirë më uhek komuna, shumë ma mirë ka qenë më uhek komuna më shku atje, e tregu më qenë, ne kemi në rast shumë të mirë në Tiranë. Tregu në Podujevë ka qenë pikrisht ai mbledhësi zhvillimi i ekonomisë familjare të qytetarëve. Edhe kjo ka qenë vërtet një jo studim i mirë nga unë e komunës, dhe sot ai treg... Si ju do të bëni? Do të dislokoni atë treg nga ajo parcel ku është aktualisht ai vend, lokacion? Unë realisht ai treg në qoftë se nuk u funksional. Sepse do të vim të shikojmë nëse rastisht do. Unë do të marrë studimet, mas pore, se çka do të bëj, njerëz ekspert, vërtet dhe do të më japin përgjigje. Bazë përgjigjes së tyre do të marr hopa këtë aspekt. Po unë po them se ky treg vërtet nuk është funksional, pikërisht dhe 90 familje sa kanë ato, sot nuk e shfrytëzojnë ato. Kjo është e dëshme për gjithë qytetarët e Podujevës. Ndërsa sa përket zhvillimit ekonomik. E shihni ju si kandidat potencial në zgjedhjet e ardhshme që një treg i Gjelbërt i ndërtuar nuk duhet të shfrytëzohet nga tregtarët komunal por të shesi në rrugë? Jo, përkundërzi. Tregu duhet shfrytëzohet, por duhet krijohet mundësi vërtet që ata mas pari edhe parametrat e hekurudhës, është shumë ofër hekurudha, mund nësa të zhvillohet ekonomia dhe ai treg do duhet disklokohet prap, se u vendos shumë ofër hekurudhës, mirë po mendoj që me ardhën time do të ketë një park biznesi, vërtet për çka i ka munguar gjithë këto vite komunës sonë. Mirë, atëre ndalini këtu, flasim për parkun e tillë, ndoshta jo park për zonë industriale të biznesit në Livadic, në cilin stat është kjo dhe sa është projekti qëlluar, a do të vazhdonit ju, zoti Potera? Në rastin lejonin, veç thëmë dhënë disa lafe për tregun, unë menoj që ai treg është jo funksional së të përsët, qytetari jo nuk shkon me shit produktet e veta në atë treg, kështu që menoj që mirë kish me qenë që të bëhet një treg i prodhimeve vendore, se zakonisht aty janë vetëm shitja prodhimeve vendore kryesisht dominant, edhe ta bëjmë një treg mobil. Një treg mobil që është shumë i realizueshëm të marrë shembullin e Prishtinës, edhe që ka rezultuar mjaft i suksesshëm. Zona industriale, se zona harta zonale për biznese, është buje madhe, mirë po nuk është lëviz në drejtim. Që kjo kish me qenë shumë e mirë për vetë biznesin edhe biznesmen të Lapjan. Mirë po,
me sa duket nuk është analizuar mirë sepse kanë dalë edhe konteste gjyqësore. Sepse vërtet edhe kjo është problem. Unë menoj që një gjë është e qartë. Në Kosovë disa qendra ose qytetet Kosovës të mëdha kanë majtas apo djathtas, qendra tjera, të cilat i frekuentojnë dhe bëjnë lidhje biznesi, pune, shkollimi, kurse komuna jonë të vetëm në qendër që e ka drejt Prishtinës. Dhe unë menoj që keq menaxhimi i bile sidomos i 2 mandatet të fundit i ka detyruar njerëzit, këtë kuadrat, edhe biznesmen të zot me u largue prej komunës tonë. Kjo është një shaj shumë e keqe, sepse Prishtina nuk është larg edhe ai ka mujt në 2 qytetet të investoj. Arsyeja menoj unë edhe analizat edhe bashkëbisedimi me qytetarë është kryesisht kjo që është keq menaxhuar. Mirë, nëse është fol për një ndërtim të një zone industriale për biznese, nuk do të quaja keq menaxhim. Ndoshta është projekt i gabuar apo afërsia me kryeqytetin, Podujevë, Prishtinë i bën që ato biznese të gravitojnë më shumë drejt Prishtinës. Çfarë do të bëni ju me këtë zonë industriale? Komuna edhe marrja përgjegjësive nga lëvizjet vendosur, mendoj që është së pari të ndaj tokën publike, të sjell infrastrukturën, gjithë infrastrukturën në atë zonë, pastaj të ofroj bizneset. Mirë, po ajo nuk është bënë një gjë e tillë. Nuk është bënë që sa vite, sidomos në 2 vitet e mandatit të fundit. Mirë, këte se çfarë ju do të bëni, do të dëgjojmë në një nga debatet e ardhshme. Janë përmendur edhe shumë kontekste të pronësore të mbetura, të hapura në komunën e Podujevës. Për çfarë është fjala dhe si mund të zgjidhen këto kontekste pronësore, të cilat megjithatë nuk janë vetëm sindromi Podujevës i tërë vendit, por si ju do të gjeni zgjidhjen e këtyre kontekste, sepse realisht këto konteste pastaj bëhen problematike edhe në ndërtimin e shumë dhe realizimin e shumë projekteve. Zoti Hyseni? Unë mendoj se gjitha kontestet pronësore mund zgjidhen shumë lehtë, nëse vërtet të respektojmë ligjin, nëse parem kryesore kim respektimin e ligjit, edhe te parku industrial, komuna ka ndonjë pjesë atje, mirë po pikërisht kanë qenë konteste pronësore të njerëzve ato dhe komuna nuk e ka marrë mundin ta respektuar ligjin, apo shumë projekte qoftë ndoshta nuk ka pasur buxhet. S'ka marrë kontestet pronësore, si ka zgjidhur, apo shumë projekte që dështojnë për shkak se të përmendorja frymëzhitis, projekte qendrore për shkak se komuna nuk ka vullnetin për të zgjidhur ato konteste dhe shpeshherë bëhet vetë pengesë palë e mosgjidhjes së kontesteve. Gjitha vërtet kontestet pronësore që janë pengesë e zhvillimit të ekonomisë dhe e zhvillimit komunës, unë do të trajtojmë në mënyrë ligjore dhe gjithsesi ato nuk ligji është ai i cili vërtet i zgjidh ato. Mirë, zoti Umolli, vim në përfundim që ka, do të thotë, kushte elementare spaku për zhvillimin ekonomik të komunës Podujevës. Si ju shkurt e shihni këtë segment të rëndësishëm në mënyrë që e përmendëm disa herë afërsinë e Podujevës me kryeqytetin e Republikës Kosovës në mënyrë që më së shkurti të rinj njerëz atje, sepse shumë herë kemi edhe kronika e sidomos të fshatrave që janë në kufi me Serbinë që ka tendencë të largimit të popullatës nga atje. Nëse bëhet një bashkëpunim mes biznesit privat dhe institucioneve, komuna Podujevës ka të gjitha parakushtet që jo më zbrazë popullata edhe rinia jonë masi nana dhe baba të rritë fëmijën e me qitë jashtë, po të na kthehen mërgjimtarët në vendin tonë. Ne kemi një mërgat bukur të fuqishme edhe ekonomike, edhe të shkollume,
po kemë edhe shumë njerëz tonë të A ka interes të investimeve nga Mërgata Podujevës? Ka interes nëse pritet dhe orientohet drejt. Është jo produktive nëse shifet veç prej Prishtinës deri në Podujevë me pas sa investimet i kanë bërë në pompat të benzinës. Dhe gjitha të pompa janë në fundit janë kapital kombit tonë. Ato pjesa dërmuese nuk kanë mundësi me konë rentabile. Në qofse drejtohet që investimet me konë ato ku ka mundësi me pasë rentabilitet, atëherë është... Këto pompat e benzinës një farmënyre kanë qenë këpurdha gjithandej në për Kosovë. Kryetari është momentin kur zgjidhet, është kryetar i gjithë qytetarëve. Edhe kryetari duhet sillet si kryetar për gjithë qytetarët e jo me konë kryetar vetëm e një pjesë të popullatës, kurse pjesën tjetër me këshyrë në pozita gatke armiqësore. Mirë, të kalojmë edhe të segmenti që një farë mënyre gjithmonë lihet për fund sporti, edhe pse shpeshherë vetëm në këtë segment kemi qenë për lavdata kundruar botës. Ndërtimi i qendrës rekreative në Kërpikme dhe terene të shumta sportive, Zoti Veliu dhe stafi ti kanë arritur të bëjnë. Keni edhe një klub i cili garon mirë në futbol, por edhe në tjera fusha. Të fillojmë nga ju, Zoti Potera, si e shihni ju segmentin e sportit në komunën e juaj, sepse thamë vërtet ky format i bisedës sot është më i qetë se debatet politike, por ndoshta më mirë për qytetarët e Podujevës që na ndëgjojnë, sepse kanë rast që ti ndëgjojnë edhe nga ne, edhe nga kandidatët në garën e ardhshme, se si ata i shohin se cilin segment të jetës. Sporti edhe llapjanët. Është një temë shumë e rëndësishme dhe mendoj që sigurisht shumë sportistë tash në llap, ata që ndjekun në emisionin dojnë mi pa kandidatët se çfarë premtojnë për sportin. Unë edhe vetë kam qenë sportist dhe mendoj që ti ndihmoj sportistët, sepse në llap është bo pak për sportin. Sidomos ne kur kemi qenë në shkolla, gjitha ato hapësinat të stadiumeve të shkollave janë përdorur edhe nga qytetarët. Sot nuk ndodh një gjë e tillë. Megjithatë nuk mohoni se ka terrene sportive të cilat janë ndërtuar, edhe do të flasim pak për këtë qendrën rekreative në Kërpime. Unë mendoj që për sportin është bo pak dhe edhe këtu është bo në baza partijake. Kështu që mendoj sportist nuk do të mi trajtue në bazë të bindje partijake. Ka mundësi shumë të bëhet për sportin. Se gjithë sportiste komunës Podujevës i përkasin Lidhjes Demokratike të Kosovës? E kem ekipin e handbollit konkretisht që është parashurjes. Do të thotë, unë mendoj që ka shumë ekipe të sportit që në Podujevë janë afërshurjes ose kanë kriza të mëdha që nuk subvencionohen ose nuk mbështeten financiarisht. Çdo ekip që tregohet i suksesshëm, ai do të mbështetet financiarisht, sepse është në perspektivë. Ne kemi shumë sportistë të zot në llap, të gjitha sportet, të gjitha disiplinat, mirë po me përjashtim futbollit, në tjera sporte çalojmë. Do thotë kemi edhe klube të ndryshme që ose sportistë e ri paguajnë për me shfrytëzue stadionin e Zahir Pajaziti. Stadioni i qytetit Zahir Pajaziti do të deri më tani ka qenë në gjendje të keqe. Me përjashtim të terrenit, ulset kanë qenë jashtëzakonisht keq. Tash ka fillu projekte. Jo të gjitha projektet do të lihen vetëm 3 muajt e fundit para fushatit. Mirë, tani do jemi korrekt deri në fund. Zoti Hyseni, sepse zakonisht i keni pak këto debate që gati nuk dëgjohemi duke folur, prandaj ju lus prap deri në fund për korrektësi.
Sporti dhe komuna e Podujevës nuk është se nuk është bërë asgjë, vërtet, është bërë mjaft, por... U bë pak. U bë pak, mirë. Pse pak si pasus? Mene se Podujeva ushquës dhe herë edhe për sportistat shumë dalum, ne kemi edhe legendën Fadil Vohri, por ushquë edhe për kulturë, për njerëz të artit, njerëz shumë. Dhe mund të them që në këto vite, vërtet të bo shumë pak, për mësë më thonë asë gjonë, së dhe kemë Podujevën nuk ka shtëpi të kulturës. Ose nuk e ka në bibliotekë. Investime më të mëdha do të bëni në këtë aspekt sport, kultur? Sport, kultur, për një arsye se vërtet të thënë që në Kërpime u boje fushë dhe ne nuk jem ata... Nuk po shfrytëzohet në shtë? Jo, ne nuk jem ata që i mëhojmë veprat, ato që bëhon, mirë po në mendoj jashtëzakonisht pak. U bo jashtëzakonisht pak për këtë mandat në fushën sportit. Po edhe Prishtina nuk ka stadion. Plus mendoj që vërtet duhet hiqë dorë nga politizimi i sportit dhe kulturës. Vrasja kryesore e kulturës dhe sportit, edhe në Podujevë, po edhe çdo kënd është kur ai politizohet. Dhe ne jemi dëshmitar se gjithë atje bënë, që vërtet ka dorë shumë politika në atë aspekt dhe për këtë ne as nuk mbështeten klubet e ndryshme muzikore, as nuk mbështeten sportistët, qoftë karatist, qoftë tjetë, dhe unë në këto takime që këm pas këto ditë, pa dashtë vërtet kalej në sferën e fushatës, vërtet këm pas qëtësime jashtëzakonisht madhe të sportistët, të njerëzit e kulturës, vërtet që dojnë mbështetje, vërtet nga komuna, për t'ju kriju kushte të favërshme për t'a zhvillue talentin e tyne. Mirë, zoti u molli... Kulturat e na bëhet ma shumë në baza vullnetare, se sa ka një plan komuna të mirë fillt për këtë dikaster. Pajtojni ju që edhe në sport e kultur ka nevoj dhe nuk është bërë mjaft, sepse unë i rendita disa suksese që kanë qenë me gjitha. Mjaft nuk bëhet gati kur në herë. Mirë, ne po flasim në konditat kosovare. Në rrethonat cilat jem, duhet besojmë me diskutue mundësit që nuk janë shfrytëzue për me qenë gjendje shumë e mirë. Më thonë, për arsyet politikave të gabume, ne sot në komunën e Podujevës krejt sporti është në baza vullnetare. Duke u nisë prej sportit karatës ose shoqëritë kulturore, gjitha funksionojnë baza vullnetare pa ndihmën e institucioneve. Unë jam prej mas luftës, organizohet turniri i shahut, hysh drejtalla në komunën e Podujevës, vinë Ky një sport individual. Prej gjithë është sport, sigurisht që është. Vinë prej gjitha komunave dhe komuna nuk e shef të arsyeshme me mbështet, me mirëprit shahistat që vinë prej komunave tjera dhe prej shteteve tjera. Ashtu është puna e karatës, klubi Besa, e Mëzhanit, ka sjell me 10 medalje ndërkombëtare, ai nuk është... Nuk janë mbështetur mjaft thoni ju. Mirë, unë besoj të koordinimin mes shkollës dhe sportistëve mungon. Më thonë, kultura sportive nuk realizohet, nuk edukohet në për shkolla me qëllim që trit tonë të miren në mënyrë masive me sport, me qëllim për të ikë prej rrugëve të gabume. Dhe këtu komuna qalon, më thonë, nuk e ka të ndërtuar sistemin sportiv në funksion të edukimit. Ne kemë, prapë duhet në sjellë të liçeni Batllavës, nëse nuk kemë një klub të notit. Është liçeni, është ujë. Kurse komunat ose shtetet tjera ndërtojnë pista ose bazenet veçanta për këtë drejtim, a ne kemë të gatshëm edhe nuk e përdorim. Mirë, nuk do t'ju pyes se a do të jetë kjo pjesë e fushatës subjekteve politike dhe vetë jush si kandidat të tyre nga 22 shtatori, sepse do të keni rast sigurisht në njërin nga debatet për komunën e Podujevës, por më duhet të them se më ka lënë përshtypje të madhe ky koordinimi i mirë mes 3 subjekteve politike në këtë debat. Askund nuk u zut mes veti apo nuk debatuat. Ka një koordinim
aq të mirë të subjekteve tjera politike në raport me qeverisjen e LDK-s, apo çfarë është në pyetje? Të gjithë bashkë kundër LDK-s, si ta kuptojnë këte shikuesit e RTK-s? Jo, mendoj që ne kemë drejt që po sillim kështu tani, sepse... Po pajtuat, zoti Potera në të gjitha segmentet. Që 18 vite, qeveriset vetëm prej ati subjekti politik. Edhe për ata nuk ke mundësi me thonë për subjektet tjera se s'kanë qenë në qeverisje. Por u koordinuat se si do t'i zgjidhnit problemet, apo jo, zoti Hyseni? Unë mendoj që me që jetojmë atje, me që qytetarët edhe i dim hallet e tyne, ne mendojmë që në vazhdimsi kemi përcjell me shqetësim. E qartë, ishte pak shaka kjo në fund. Ka mujt me i realizuar gjitha këto që ne i shohmi, që ai i shesit paralizueshme si premtime që i ka dhënë, sepse në vazhdimsi ka mujt me bë një platformë afatgjate për me realizu gjitha këto. Mirë, a do të ketë ndonjë platformë të përbashkët fituat apo nuk fituat në mandatin e ardhshëm mes subjekteve politike të cilat gravitojnë në komunën e Podujevës, në të mirë të qytetarit të saj? Në të mirë qytetarit, unë jam i gatshëm çdo herë të bashkëpunoj me qoftë me LDK-n, qoftë me vetvendosin, qoftë me AK-n. E këtu tani kemi një korreksi me zotin Veliu i cili mungon. Për gjithë vërtet në të mirë çdo vepër, çdo çështje që vërtet është shkon të mirë qytetarit, unë do të jam i gatshëm të bashkëpunoj. Dhe unë besoj që gjendja aktuale që është atje vërtet na ka bë të nisuam nështë të dukëm këto, se ne jem vërtetën parti ndryshme që më... Në të vërtet duhet jeni rival, apo jo, zoti Umolli? është problemet cilat egzistuar në komunën e Podujevës i bojnë një kretë qytetarët me pa njëjtë, dhe me thonë edhe partit politike. Kurse zgjedhjen e këtyre problemeve, kemë dallime në kuptimin se cili subjekt politik ka programin e ka çështjen në mënyrë kreative secili. Po kultura e debatit është kultura jona. Unë shpresoj se një kulturë e debatit, komunikimit të mirë do tjetë edhe pjesë fushatës një mujore të gjitha subjekteve politike, me keqardhje që zoti Veliu nuk mori pjesë në këtë debat. Shpresoj se qytetarët e komunës së Podujevës, por gjithandej Kosovës, janë informuar për problemet në këtë komunë, sa ka arritur të realizohen premtimet e zotit Veliu dhe sa kundër kandidatët e tij janë të gatshëm që në segmente të ndryshme të japin gjithçka nga subjekti tyre politik në garën ardhshme. Zoti Umolli, zoti Hyseni dhe zoti Potera, ju faleminderit, suksese në të ardhmen. Me kaq të nderuar shikues, edhe mbarojmë debatin e sotëm për komunën e Podujevës dhe magazinën Info 3 Live. Shihemi nesër në të njëjtën kohë. Mirëmbëjtje.